Jo. Un mendoj që ky ishte një veprim që justifikon diçka që Edi Rama kërkon ta bëj përpara samitit të rëndësishëm të NATO-s që zhvillohet, duke vetë ofruar si një mediator, si një udhëheqës që ka një vizion, por ka edhe një impakt dhe dakordsi në vendet e Ballkanit. Sigurisht liderat të tillë në këto momente përpiqen që të jenë protagonist. Kemi parë edhe dje në takimin me Zelenskin si presidenti turk pranoi që në mënyrë shumë të çuditshme, sepse ai mbetet në pozicionin e një negociatori midis Rusisë edhe Ukrainës, që Ukraina duhet të ketë vendin në NATO. Domethënë Rama zgjodhi dhe vetë ofrua si një lider i cili tashmë kërkon një dimension ndërkombëtar. Pa e mori këtë, unë mendoj që jo. Gjithë kjo vizitë e shpejtuar e Zotit Rama tregoi diçka. Pare të shpenzuara nga taksa bakuzët shqiptar, ndoshta milionat të tjera me udhëtimin luksos në vende si Mali i Zi që janë në largësi të një qarkullimi normal brenda vendit, por me makinë, por nga ana tjetër kërkoi që ky protagonizëm të arrinte diçka. Nuk e arriti. Në Maqedoninë e Veriut u tregua takimi Qesharak, njëri fliste për Ballkanin e hapur, kryeministri i Maqedonas Rama vazhdonte të thoshte dhe të komentonte rëndësinë e procesit të Berlinit. Në Malin e Zi, pasi u refuzua nga Kosova, dhe këtu bëj një parantesë, ishte veprimi më i zgjuar, për arsye sepse Rama do ta shiste këtë sigurisht përfaqësuesi i gjithë hapësirave shqiptare, është njeriu që ka një rëndësi edhe në projektet e ardhshme për stabilitetin dhe paqen në Ballkan, duke ju ofruar Vučićit si dy elementët dhe aktorët të cilët e siguronin këtë gjë dhe jo element të tjerë, duke bllokuar këtë iniciativë, në një farë mënyre shpëtuan edhe influencën negative që ka në vendimarrjen ndërkombëtare një aventurier politik siç është Zoti Rama në zgjidhjen e problemeve që kanë të bëjnë me stabilitetin dhe paqen ballkanike. Por ajo që dua të theksoj dhe që ishte më e rënda ishte që në takimin e fundit në Serbi Zoti Rama u shpartolua plotësisht, për arsye se pse në radhë të parë dëgjoj një retorik tepër sovrane të presidentit sërb, i cili dha leksione, dhe leksioni pari Vučićit ishte që ne i thrasim vetë kumbarët, nuk bëjmë atë që kërkojnë ata. Duke dhënë dy mesazhe që ka paknajsi nga shtytja që po bën projekti europian i prezantuar për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, ose i ashtu quajtur plani franko-gjerman, dhe kjo ishte e para. Dhe dyta, për të dakordsuar dhe dhe një sinjal perëndimit, kur i thotë që me simbolikën e krushëve, darkën me Ramën fton një personazh privat, si që është Alex Sorosi, i bashkuar bashkë me ambasadorin Amerikan. Do të thënë, ato projekte për cila, si që propozon Alex Sorosi, japin diçka Serbis, janë pranuara. Këta janë kumbarët që ne vetëduam. Do të thënë, dy mesajet, që Rama mendoi që gjithë të tur balkanik do shte e ka bërë dhe për t'i realizuar një fitore Vučićit edhe për ta rikthyer edhe njerë për para samitit të vëndëve baltike në një personaj që mund të negociohet me të. E dyta që Rama i ngriti topi